Deputeti demokrat Agron Sheaj thirrje në interpelancë ministrën e turizmit Mirela Kumbaro për çështjen e ndërtimit të një resorti në hapësirën e parkut kombëtar të Butrintit. Ai hodhi akuza se pas këtij resorti fshihen të afërm të sekretarit përgjithshëm të Partisë Socialiste Damian Gjiknuri, ndërsa bëri dhe një krahasim me bashkëshortin investitor strategjik të deputetit Gjaçka. Ministra Kumbaro i cilësoi këto deklarata si përgojim ndaj biznesmenëve që punojnë. Si ish ministri i infrastrukturës, kur është ministër i jep kompanisë Alpstar miliona euro nga buxheti i shtetit dhe pastaj bën ortak kushurinë të vet po me Alpstarin, të cilit i ka dhënë 100 miliona euro. Paratë që ju, paratë që vidhni, janë paratë e qytetarëve. E kuptoni apo jo? Edhe nuk mund t'i vidhni me kushurinë tuaj. Çfarë prova doni më shumë ju? Emër mbi emër, Andi Gjiknuri, kushurinë ministrit. Çfarë dreshi do më shumë ti? Akuza për të cilat ju nuk i provoni dot këtu, ka një organ që quhet prokurori, po të doni quhet dhe SPAK, keni gjithë të drejtën si çdo qytetar tjetër, ti çoni atje faktet që ju dispononi. Në debat ndërhyri dhe sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste Gjiknuri, i cili mohoi të ketë lidhje familjare me ndërtuesit e resortit. Gjiknuri kërkoi shehet që këtë çështje të ndjeki në gjykatë dhe jo në kuvend, duke mos kursyer fyret dhe sulmin. Ky zotria, që unë do ta quaj një idiot i dobishëm, ky më mirë kërkon të mua llogarise thret ministrën një orë për një çështje që s'ka lidhje me të. E para që ai nuk është djali xhaxhaj tim, takohemi gjykat, mos e lodh parlamentin me këto çështje, të kam bërë padi për shpifje pikërisht për këto që ngrite këtu dhe mos e sill gjykatën e Tiranës në parlament. Interpelanca u shoqërua me debate dhe tonë të ashpra, ndërsa në fund deputeti demokrat Agron Sheaj ju mohua mundësia replikës. Nuk ka replik mbi replik. Jo, s'ka replik mbi replik. Jo, mos u lut fare, nuk ka replik mbi replik. Nuk ka replik mbi replik. Ulu, zoti Sheaj, nuk ka fjalë për ju.